Megjithatë, si shpjegohet fakti që mungon një lloj qëndrueshmërie, pra nga një humbje më e thellë, më pas në fitore, pra nga një randeshje në tjetrën, çfarë mungon kombëtare son zoti Rakthi, nëse ka diçka, nëse ju gjeni disa komponentë që nuk i ka kjo kombëtare dhe që e bën atë të mos jetë solide, të mos jetë konsoliduar dhe të psoj këto ndryshime në rezultat nga një randeshje në tjetrën. Tani në qoftë se do i referohemi mbas Europianit, që ne zhvilluam për mendimin tim një Europian shumë të mirë, duke pas parasysh edhe vështirësinë që ka ajo përballja kundër skuadrave elitare të Europës. Mbas Europianit patëm dy ndeshje realisht mira, sipas me, pra bëm një ndeshje të mirë me Ukrainën, bile pothuajse perfekte, një ndeshje pothuajse perfekte, dhe bëm një ndeshje relativisht mirë me Gjeorgjinë, por që humbëm pjesën e dytë, pra në çastin e caktuar me pjesës dytë u treguam të padurueshëm në lojën tonë, pra donin patjetër ta merrnim 3 pikëshin, ndërkohë që Gjeorgjia ishte vendosur shumë mirë mbrapa. Atë gabim bëri Gjeorgjia me ne. Ato donin ta fitonin ndeshjen patjetër dhe lan hapësirë mbrapa gjë që ne e shfrytëzuam. Pra nuk ishin ndeshje të këqija që skuadra jonë sipas meje gjithmonë bëri mbas Europianit. Ndeshja me Çekin pastaj është komplet ndryshe, ajo nuk i përshtatet fare atyre dy ndeshjeve të para, ishte komplet, pra unë mund ta lev veçmas ndeshjen me Çekin, që skuadra nuk ishte aq shumë e motivuar, pra nuk mund të flasim për një luhatje dhe një jo konstante të skuadrës tonë, jo qëndrueshmëri. Ishte thjesht një ndeshje me Çekin dhe u pa që skuadra me Gjeorgjinë e rikuperoi atë ndeshje dobët pra me Çekin dhe unë shpresoj dhe besoj me cualitetet që ne kemi edhe dy ndeshjet e ardhshme që do kemi në Shqipëri, skuadra do të tregojë po këtë fytyrë që tregojnë ndeshje me Gjeorgjinë.